Dy vite gjysëm pas shembjes së banesave si shkak i rëshqitjes së tokës në fshatin Blinisht të Mirëditës, banorët ende nuk kanë marrë dëmshpërblimet. Përballë këtij problemi të mbartur, ata protestuan këtë të martë përpara prefekturës së Lezhës, duke kërkuar zgjidhje. Dokumentacioni, thanë ata, u është përcjell institucioneve, por ende nuk është dërguar për miratim pranë Këshillit të Ministrave. Me datën 13 gusht, na vjen një përgjigje nga sekretarja e përgjithshme e ministrisë që ja kalon për kompetencë ARSH-s. Në dinjen tonë, vendimi i Këshillit të Ministrave bëhet nga zyra, nga Ministria e Infrastrukturës dhe pasi të dalë vendimi, kalon të ARSH-ja që me i procedurë të caktume, na kalon lekt si mas pranjarëve që do shpronsohet. Ne ishim përgatit që në shtator të mërshim lekt, të kalojte se i thonë 3 mujtë. Dhe nuk është bërë si gjë. Ata paralajmërojnë për shkallëzim të protestës deri në bllokimin e rrugës së Kombit. Banorët akuzojnë se rëshqitja ka ndodhur pikërisht nga punimet për ndërtimin e kësaj autostrade. Jemi të dëmtu ka 2 vjet e gjys plotësisht dhe pa banesa, pas një lloj mbështetje ekonomike, financiare, kërkojmë dëmshpërblim në mënyrë urgjente dhe në rast se nuk do të merren përbazë kërkesat tona, ne do bllokojmë rrugën e Kombit ditën më të parë. Unë jam prej 13 anëtarësh që kam dalë nga shtëpia ime kulla 3 kohëshe dhe shet jetoj me qiro dhe na nuk kemi zot me pagu qiron. Prefekti i Lezhës, Gjon Jaku, garantoi banorët se do të angazhohet për zgjidhjen e këtij problemi. Personalisht ka sot unë drejt presidentit do komunikoj me autoritetin e rrugëve, edhe me sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë së Transporteve dhe besoj se këtu jetojmë gjithë, dimë se çfarë situatash po përjetojmë e kalojmë gjithë, por thjesht i binun që nëse gjithë praktika është e kryer nga Ministria e Transporteve, ajo s'ka për të ngelur rrugë, sepse do ta nxisim ne. Rëshqitja e tokës në Blinisht të Mirëditës nisi gjatë ndërtimit të rrugës së Kombit në vitin 2008. Duke bërë që situata të përkeqësohet në vitin 2018. Aso kohë, u dëmtuan 25 banesa dhe disa hektar tokë.